Duaja, lutja me shpresën tek Zoti xhelleshanuhu. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Zoti juaj tha, lutmuni, lutmuni. E unë marr përsipër që t'ju përgjigjem juve. Kush ai i cili lutet Allahu xhelleshanuhu me shpirt e me zemër e nuk merr përgjigje prej Allahu xhelleshanuhu, vallahi nuk mundet. Nuk ka mundësi, nuk bën vaki pasha Allahun. T'i lutesh Zotit me shpirt, me zemër, e ta kesh në shpirtit të gdhendme, edhe të, të, të fiksume që Allahu xhelleshanuhu është ai që ka në dorë gjithçka dhe ka mundësi të të përgjigjet për lutjen tate, pasha Allahun nuk shkon lutja dëm. Vallahi, nuk shkon lutja dëm se e ka marrë Zoti përsipër. E kur t'i luteni Zotit, thotë Allahu xhelleshanuhu, lutjuni me kërkesa, me dëshirë që Zoti t'jua plotësojë lutjet tuja, por gjithashtu edhe duke iu frikësu atij, madhështisë tij, sepse mëshira e Allahu xhelleshanuhu është pranë njerëzve që bëjnë mirë, vepërmirëve. Ebu Hurejra, sahabiu shoku i profetit, paqja e Zotit qoftë me te, na tregon neve dhe na thotë. Një ditë thotë profeti alejhi salatu selam na tha, lutjuni Zotit tha me siguri, me vendosmëri, dhe mos thoni juve kurrë o Zot më fal mu nëse ti dëshiron. Allahumme gfirli in shite. Mos thuj o Zot më fal nëse ti dëshiron. Thuj o Zot më fal. O Allah më fal. O Allah po s'më fale ti, kush do të më fali përveç teje? O Zot, unë jam robi yt, e di veten time që jam gabimtar. E ti je i madhi Allah, që i fal gabimet edhe mëkatet, prandaj unë trokas në derën tate, me shpresën që ti o Zot do të më falësh e do të m'i fshish gabimet. Prandaj, kur t'i lutemi Allahu xhelleshanuhu, t'i lutemi me këmbgulje.